Serbisë nuk i përshtatet asnjë konflikt me Turqinë, sepse kjo nuk është në interesin kombëtar serb. Kështu ka deklaruar Miloš Vučević, ministri i mbrojtjes në Serbi, i cili ka thënë se komandanti i ri i KFOR-it do të jetë një general turk. Turqia është një vend i madh, një fuqi dhe ka një ndikim të rëndësishëm politik dhe ekonomik në zonën e Ballkanit Perëndimor dhe ne duhet kujdesemi që të kemi marrëdhëniet më të mira të mundshme me Turqinë, por ne e shikojmë këtë çështje të Kosovës në mënyra krejtësisht të ndryshme. Është interesante se kazermat e tyre ushtarake në Prizren quhen me emrin e Sultan Muratit, që është një shoqatë fort për të gjithë ne në këtë rajon, ka deklaruar Vučević. Ministri serb i mbrojtjes thotë se kontingjenti më i madh i KFOR-it do të jetë nga Turqia. Kontingjenti më i madh i NATO-s në Kosovë si pjesë e KFOR-it do të jetë nga Turqia. Për herë të parë komandanti i KFOR-it vjen nga Turqia, thot Vučević. Ministria serbe e mbrojtjes i ka dërguar not proteste ambasadorit të Turqisë për shkak të ngjarjeve të fundit në Kosovë, ku vendi u furnizua me dron bajraktare që kjo nuk u prit as pak mirë nga politika e Beogradit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.